Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri i vendit Albin Kurti akuzoi aleantët e Rusisë se përmes dezinformimit në fushën kibernetike po ndikojnë në procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Kurti, gjatë samitit të partneritetit për qeverisje të hapur në Tallinn të Estonisë, tha se këto veprime në Kosovë janë duke u intensifikuar. In Kosova, efforts from Russian allies. Në Kosovë janë të dukshme dhe të intensifikuara përpjekjet e aleatëve të Rusisë për të shtrembuar të vërtetën e së kaluarës dhe të tashmes. Në kohët e ndjeshme, kur vendet tona janë të përkushtuara ndaj procesit të lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për normalizimin e marrëdhënieve me fqinjin ton verior Serbin, si dhe pjesëmarrjen e plotë të gjitha pakicave në procesin demokratik të vendit, pa ndërhyrje të huaj, këto kërcënime kibernetike si dezinformimi, ngacmimi kibernetik janë veçanërisht të dëmshme. Kjo është arsyeja pse angazhimi dhe pjesëmarrja jonë në këtë ngjarje është e rëndësishme për demokraci digjitale më të fortë për shoqëritë tonë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është takuar me homologën nga Estonia Kaja Kallas. Kurti, përmes një njoftimi në rrjetin social Facebook, ka bërë të ditur se kanë biseduar për situatën politike në vend dhe rajon. Ndër të tjera, është diskutuar edhe për kontributin që Kosova mund të jap si antare partneritetit për qeverisje të hapur, kurse kryeministria Estonisë Kaja Kallas ka shkruar se Estonia i mbështet përpjekjet e Kosovës për të arritur antarësimin në organizata ndërkombëtare, duke përfshirë edhe perspektivën e Kosovës në BE. Policia Kosovës po shënon 24 vjetorin e themelimit të saj. Me rastin e shënimit të kësaj dite është bërë ekspozimi i disa njësiteve dhe pajisjeve policore. Këto njësite i vizitoi edhe Ministri i Punëve dhe Brendshme Gjeral Sveçla dhe Drejtori i Policisë Gazvend Hoxha, të cilët vlerësuan angazhimin e policisë për sigurinë. Falë përgatitjes së tyre profesionale dhe pajisjeve të cilat ata me profesionalizëm i përdorin, në të mirë të qytetarit, në përforcim të rendit dhe ligjit, gjithmonë duke pas në fokus barazinë e qytetarve, duke pas në fokus të drejtat e tyre dhe ushtrimin e tyre detyrave të tyre ta bëjnë në një vizion të përgjithshëm në të mirë të gjithë shoqërisë. Pa tjetër se unë jam i lumtur që ndodhem këtu në mesin e një pjesë të zyrtarve policor dhe menaxhmentit të tyre. Unë shfrytëzoj rastin që të uroj ditën e tyre, të uroj ditën tonë në fakt, për shkak se policia e Kosovës është pjesë e pandashme e gjithë shoqërisë sonë. Ne po mendojmë që me këto pajisje që po të ta mbajmë hapin me trendin e zhvillimeve teknologjike, hapin me trendin e dinamikën e globalizimit, në mënyrë që policia Kosovës me qenë polici profesionale e aftë për mi garantu qytetarëve tonë një jetë sigurt edhe po ashtu një luftë suksesshme ndaj krimit dhe gjitha formave tjera që janë në kundërshtim me ligjin. Prezidentja e vendit Vjosa Osmani ka uruar policinë e Kosovës për ditën e themelimit. Ajo ka thënë se policia e Kosovës është shëndruar në simbol të përkushtimit, guximit dhe profesionalizmit të palëkundur për të shërbyer të gjithë qytetarëve. Osmani tha se ata janë gardian të sigurisë sonë e të mbrojtjes së suverenitetit të Republikës, kurdoherë të gatshëm për t'ju përgjigjur çdo situate. Kryetari Aleancës për Admirin e Kosovës, Ramusha Radilaj, ka thënë se policia është institucion model edhe për vendet e rajonit. Me rastin e 24 vjetorit të krijimit të policisë e Kosovës, Radilaj tha se policia është një prej sukseseve më të mëdha të shtetit të Kosovës, duke shtuar se vazhdojnë të jenë shembulli integritetit dhe profesionalizmit në shërbim të komunitetit. Kreu i AAK-s tha se shtetit duhet ta ketë prioritet ofrimin e kushteve të favorshme në raport me kompleksitetin e detyrave që kryejnë. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë po vazhdon gjykimi ndaj Thaçit dhe të tjerëve. Dëshmin po e vazhdon Frederik Abrahams nga organizata ndërkombëtare Human Rights Watch, i cili është edhe dëshmitari 22-të deri më tani. Çfarë kushton zoti Thaçi dhe zoti Limaj?
kur e kërkuat që të merren më shumë hollësi lidhur me procesin gjyqësor, gjatë të cilit u dënuan të ndaluarit. Edhe përgjigja e tyre ishte që nuk pati avokati dhe nuk kanë qenë të pranishëm atë të ashtu quajtur gjyq. Por ju, si reaguat ndaj këtij informacioni? Si reagat ju? Reaguat ju për faktin që nuk ishte avokat dhe që s'kishin qenë të pranishëm? Përgjigje. Në fakt po, kolegu, edhe unë dhe kolegu dha mendimin ton, bazuar në informacion që kishim marrë, ky proces nuk përmbushte standardet e një procesi të rregullt ligjor, të paktën standardet ndërkombëtare për një proces të rregullt ligjor. Pyetje. Ai that ndonjë gjë lidhur me atë që duhet të ndodhte në të ardhmen, duke pasur parasysh faktin që procesi nuk ishte qenë në përputhje me standardet ndërkombëtare. Përgjigje, po, u tham që besojmë që dy gazetarët duan liruar. Në moshën 86 vjeçare ka vdekur nobelisti shqiptar Ferid Muradi. Muradi ishte mjek farmakolog dhe studiues shqiptar amerikan i mjekësisë. Në vitin 1998 ai fitoi çmimin Nobel për mjekësi. Fakulteti i mjekësisë në Universitetin e Prishtinës ka shkruar një telegram ngushëllimi, ndërsa ka thënë se Muradi ishte një nga emrat më të shquar të kombit. Ishtu dhe eqësi i një grupi të ekstremit të djathë Enrique Tarrio dënohet me 22 vjet burgim për trazirat në Kapitol të SBA-s. Ish lideri Proud Boys Enrique Tarrio është dënuar me 22 vjet burg për orkestrimin e sulmit në Kapitol më 6 janar 2021. Ky është dënimi më i gjatë i dhënë deri më tani për sulmin në kohën kur ligjvënësit amerikan ishin duke vërtetuar fitoren e presidentit Joe Biden. Tarrio, 39 vjeç, nuk ishte në Washington gjatë razirave, por ndihmoi në organizimin e përfshirjes së grupit të ekstremit të djathtë. Më shumë se 1.100 njerëz janë arrestuar nën akuzat për trazirat në ndërtesën e Kapitolit. Rebelët kishin dalë në mbështetje të presidentit të atëhershëm Donald Trump, i cili vazhdon të refuzoj humbjen e zgjedhjeve të vitit 2020. Trump ka premtuar se do të falë shumicën ose të gjithë protestuesit nëse ai rizgjedhet president në vitin 2024. Tarrio u dënua për komplot në kryengritjen një akuzke e luftës së ftohtë civile në SBA dhe akuzat të tjera. Për para se të mëson të fatin e ti të martën, Tarrio i emocionuar i kërkoj falje policis dhe banorve në Washington DC për rolin e ti në trazira. Unë jam jashtë zakonisht i turpëruar dhe i zhgënyër që atyre u shkaktuan pikëllim dhe vuajtje, i ka thënë ai gjykatës federale të Washingtonit duke shtuar se do t'i duhet të jetoj me atë turp për pjesën tjetër të jetës. Duke pranuar se Trump kishte humbur zgjedhjet presidenciale të nëntorit 2020, Tarrio ka thënë se nuk është i dhënë pas politikës dhe se dëmtimi apo ndryshimi i rezultateve të zgjedhjeve nuk ishte qëllimi i tij. Ai u shpall fajtor gjithashtu në maj për akuza për pengim dhe konspiracion, çrregullim civil dhe shkatrim të pronës qeveritare. Prokurorët i kishin quajtur veprimet e tij akti llogaritur terrorizmi që meritonte një dënim prej 33 vjetësh burg, kurse mbrojtja kishte kërkuar maksimalisht 15 vjet. Të paktën 7 persona kanë humbur jetën si pasojë e përmbytjeve nga stuhitë forta të shiut në Greqi, Turqi dhe Bullgari. Stuhita është pragoditë në Greqinë, Turqinë dhe Bullgarinë, duke shkaktuar përmbytjet që lanë pas afër 10 të vdekur, duke përfshirë dy pushues që i mori një përrua që shpërtheu në për një kamping në Turqinë veri perëndimore. Ministri i Brendshëm turk tha se 4 persona të tjerë rezultojnë të zhdukur pasi përmbytja e madhe përfshiu kampin Kirk Lareli pranë kufirit me Bullgarinë. Ai tha se rreth 12 pushues ishin në vend kur u përplasën ujrat. E në Stambol, shiu i madh përmbyti rrugë dhe shtëpit në dy lagje, duke lënë të pak të ndy të vdekur, si pas një deklarate nga zyra e guvernatorit. Në Greqi, policia ndaloi trafiku në qytetin vendor të Volos, rajonin afërt malor të Pilion dhe ishullin turistik të Skiathos, pasi rreshjet rekord shkaktuan të pak të në një vdekje, kanalizuan përrejnë masiv në për rrugë dhe umbuluan makinat. 5 persona u raportuan të zhdukur. Stuhia vjen pas zjarëve të mëdha të verës që goditën Greqinë gjatë javëve të fundit me disa djegje për më shumë se 2 javë dhe duke shkatruar sipërfaqe të mëdha pyjesh dhe toka zhbujtësore. Më shumë se 20 njerëz humbën jetën nga zjarret.
Më në veri, në Bullgari, kryeministri Nikolaj Denkov tha se dy persona humbën jetën dhe tre të tjerë rezultojnë të zhdukur pasi stuhia shkaktoi përmbytje në bregun jugor të detit të Zi të vendit. Lumejt e vërshuar kanë shkaktuar dëme të mëdha në rrugë dhe ura. Zona gjithashtu pësoi ndërprerjet e energjisë elektrike dhe autoritetet paralajmëruan banorët që të mos pinin ujë rubineti për shkak të ndotjes nga ujrat e përmbytjeve. Shirat e ciklonit në jug të Brazilit kanë lënë të vdekur mbi 20 persona dhe shumë qytete të përmbytura. Shiu i rrëmbyshëm dhe errat e shkaktuara nga një ciklon ekstratropikal ka lënë të vdekur mbi 20 persona në Brazilin jugor, thanë zyrtarët, duke paralajmëruar se mund të vinë më shumë përmbytje. Më shumë se 3700 njerëz u detyruan të largoheshin nga shtëpitë e tyre nga stuhi të cilat filluan të hënën. Në Makom, një qytet i vogël me 5000 banorë, qindra duhej të shpëtoheshin nga qatitë e tyre pasi lumi i të çuari përmbyti më shumë se 85% të qytetit sipas medieve. Ka ende njerëz të zhdukur, numri i të vdekurve mund të rritet, tha kryebashkiaku për media. Qyteti Mokum, si që dinim, nuk ekziston më, tha ai. Cikloni është i fundit në një varg ngjarjesh vdekjeprurëse të modit që godasin Brazilin, të cilat ekspertët thonë se ka të ngjarë të përketsohen nga ndryshimet klimatike. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendje, do të takohemi me informacione më të reja të ditës në edicion në orës 15. Mirupafshim.